Për gjithë çfarë ndodhi sot dhe jo vetëm, kam në studion e Tirana Live zotin Lavdrim Krashe, deputet i Partisë Socialiste. Faleminderit që jemi ne. Faleminderit për ftesën, së gjithë. Në fakt është hera e disat, në 4 muaj e gjysmë që ne i rikthehemi situatës në parlament. Nuk e di nëse ju zoti Krashe, flasi majorancë, keni menduar një zgjidhje për t'i dhënë fund këtij kaosi, kësaj rrëmuje të deputetëve që duket se her pas here marrin role secili prej tyre. Sot pam zotin Paloka, me qënë se zotin Bardhi ishte i përjashtuar, dhe nuk u lejua. Në fakt, për të përshkruar se çfarë më ndodh në Shqipëri ose në parlamentin e Shqipërisë posaçërisht, sepse kjo nuk shikohet vetëm në seancën plenare, shikohet edhe në komisionin parlamentare. Nuk kam më fjalë për ta përshkruar. Është e papranueshme për të përdorur një fjalë shumë të përgjithshme. Mua më bëhet shumë përshtypje dy gjëra dhe do t'i veçoj. E para ishte sot për të kuptuar dhe dallimin midis qendrimeve të një grupimi politik dhe të një grupimi tjetër. Në një moment mes të gjithë kaosit që ata bëjnë në seancë plenare, në një moment saktuar vendosi që dikush për ty të fliste, një nga deputetët, nuk e mbaj mend, dhe respekti me të cilën e dëgjuan të gjithë deputetët e majorancës ishte i mahnitshëm, të themi, për po ta krahasojmë me mungesën e një gjë të tillë nga opozita. Dhe ajo tjetra është në lidhje me ditën e hënë, nuk isha në seancë plenare ditën e hënë, isha jashtë shtetit në Serbim, por në vizitën ku ishim bashkë kishte edhe kolegë nga Serbia dhe në orën 5:10 dy prej atyre deputetëve më pyetën nëse seanca sot në do të jetë normale apo jo normale. Më thashë, shpresoj që të jetë normale. Ata duke që kishin informacion ndryshe. Dhe më... Kishin informacion nga mediat që kanë. Tani unë nuk e di këtë, ky është do të fillojmë pastaj me spekulime. Ju ngjau që kishte një informacion më të shtuar. Unë po them një fakt dhe unë nuk mund të spekuloj për te fakteve. Ajo që them unë është që edhe në opinionin publik rreth e përqark i bie tani, sepse në rajon, në këtë rast i bie që një sjellje e tillë është vënë re. Dhe kjo çdo lloj emër mund të vendosësh, vetëm sjellje normale nuk mund t'ia vendosësh, sepse se çfarë borxhi, se çfarë haraçi kanë populli, qytetarët. Për shembull, ne kemi kohë qeveria e Partisë Socialiste, por edhe grupi sa parlamentar, qysh në fillim të dhjetorit të vitit kaluar kemi paraqitur ose kemi përgatitur një projekt ligj për amnistinë penale, ku do të sigurohet përveç gjërave të tjera, për ulën e popullimit në burgje, edhe disa gjëra të tjera, do të sjellë efekt direkt për rreth 3000 familje shqiptare, për rreth 3000 të dënuar që janë që vojnë dënimin, janë në fazat e fundit, ata që përmbushin kushtet me pak fjalë, dhe është pikërisht për mungesë të për faktin se seancat nuk janë normale, që nuk miratohet. Ja kuptoj. Kështu që përshkrimi, fjala që i përshkruan më mirë këtë kaos, ju zgjidhni kaosin dhe me kretë drejtë, sepse edhe media ka të drejtën e vetë, por është situatë abnormale. Tani, çfarë mund të bëjë Partia Socialiste në këto raste? Për ne është shumë e thjeshtë që të ndrojmë, se s'po them të ngrihemi apo të ulemi në nivelin e sjelljes që kemi përballë, por është qartësisht një çështje tjetër ose një sjellje tjetër e atyre. Dhe në këto raste ne fare mirë mund të bëjmë një sesi ata, ata bilbilave ne mund të zgjedhim në një vegël tjetër për të fryer, për të bërtitur, edhe mos bën seancë plenare fare apo komision parlamentare fare. A është kjo në interesin e Shqipërisë? A është kjo arsyeja sepse 140 deputetët kanë shkuar në parlament? Nuk është. Por gjithsesi, shpesh është diskutuar nëse kjo situatë sjell në një farë kuptimi ose në një tjetër cënimin e jetës parlamentare. Se sot kishim një agjendë që u kalua le të themi më gjatë se të tjerat në kozjatje, por gjithsesi. Po sot ishte 24 minuta, më duket se ishte. Por jo, unë kaloj prapë tek ajo që thash në fillim. Nuk është normale, po në kushte të tilla nuk ka një alternativë. Nuk ka se nëse sjellja jonë do të barazohet njësoj me sjelljen e atyre, thotë që të mos kemi seanca fare. Tani, ndonëse situata është abnormale, kjo nuk do të thotë që nuk funksionon, sepse parlamenti ka mekanizmet e tij dhe është mekanizmi i komisioneve parlamentare. Komisionet parlamentare funksionojnë. Natyrisht janë të paplota në sensin që kolegët e opozitës kanë vendosur që edhe ata të bojkotojnë. Pra, edhe në rast kur ka pasur përpjekje për të kryer mbledhjet të komisioneve parlamentare fizikisht me pjesëmarrjen e deputetëve, kemi parë skena të turpshme, kemi parë skena ku jo vetëm që ndaj nesh,
që jemi partin pushtet, por edhe ndaj kolegëve të tyre brenda, sepse është shumë e vështirë për të kuptuar ato ngjyra, siç e keni këto blut këtu ju për shembull, aty brenda saj blu së madhe, është e vështirë për të kuptuar se kush është blu e lehtë, kush është blu e, kush është çfarë. Është një kaos dhe këtë kaosin ose luftën civile që ata po e përjetojnë për gjatë 2 vite e ca kohë, e kanë përcjell edhe në parlament. Mirë, ndjekim një kronik të përgatitur sot nga kolegja Siona Kunome dhe rikthehemi edhe për ta komentuar. Si jeni përjashtuar? Nuk është urdhër. Urdhër të ndalosh deputetin që si përfaqësuesi i popullit të hyjë në detyrën e tij, të ushtrojë detyrën e tij, nuk ka urdhër. Kështu që ja ku i keni, me që këta zbatojnë urdhat pa liqëm, edhe unë për jo thejmë që nuk keni asgjë më tek më shumë se sa jeni pasqyr e narkoregjimit e regjimit kokainës. Flamur Noka ishte një prej 23 të përjashtuarve që erdhe në kuvend edhe pse nuk u lejoj hyrja. O opozita bëmbete, o pin kokainat atyre bëmbete, s'ka rrug tjetër. Opozitaret kësaj radhe nuk përdoron as grushtat dhe as bryllat ndaj oficerëve të gardës, por dhan mesazhe përmes simboleve. Miellit nuk i shpëtoi as administrata e kuvendit, e cila u sulmua edhe me vezë. Përmes simboleve, foli dhe Dashnor Sula, i cili ironizoi qeverin për rikthimin e loreve të fatit. Paralel me protestën e Sulës, që u hidhte socialistëve para false në sallë, majoranca e tërhoqi ligjin që rikthen baset online duke mos e votuar as kësaj jave. Atëherë të rriqet 74 vota pro. Kuvendi votoi rendin e ditës pa zhvilluar diskutime. Mes tyre u miratua edhe një dekret i Begajt, duke i pranuar presidentit një pjesë të vërejtjeve për ligjin e dekoratave, i pari që kryekryetar shteti kishte kthyer pas. Fillojmë votimin në parim të dekretit. 75 vota pro, asnjë kundër, asnjë abstenim, miratohet në parim. Lulzim Basha, që kishte hyrë brenda herët në mëngjes për të shmangur përplasjet me grupin e Berishës dhe Bardhit, nuk i votoi nismat e qeverisë. Por ai nuk ju shpëtoi akuzave nga foltorja. Në rrugën tuaj thash me ca që keni marrë këtu për turpin dhe faqin e zezë tyre, hajdeni në ora 8, në 7 mëngjesit, kur t'ju japin urdhër, po parlament normal harrojeni se keni. Arsyeja pse kryetari i PD-s erdhi në kuvend, lidhej me një amendament që ai kishte propozuar, të cilin majoranca e rrëzoi. Pas këtij momenti, Basha u largua nga salla. Do doja ta nisja me këtë të fundit amendamentin e propozuar për Kosovën nga Zoti Basha. Për shumë syresh, sigurisht i vonuar për aq kohë sa projekt buxheti i këtij viti kishte kaluar e të tjera si këto, por megjithatë u hodh poshtë sot me votat e Partisë Socialiste. Një koment? Dhe pikrisht nuk kene dhënë dhe pyetjen dhe përgjigjen, për arsye se në përmes këtyre amandamenteve kërkoj pikrisht ndryshimet në buxhetin e shtetit, të cilët zoti propozues i di shumë mirë se kur bëhen. Dhe për tek saj, ishin disa propozime ose amandamente për të cilat as nuk mori guximin, themi, në këtë rast, për të dalë dhe për të folur për ta, se çfarë ishin amandamentet që ai propozonte dhe përse propozohen, pra për të për dhënë argumentat politik, por me atë që kishte propozuar, preferoi që të refuzonte, pra refuzoi që të tash nga ana tjetër, duke qenë që nuk ka pjesëmarrje në komisione parlamentare dhe atje janë diskutuar dhe në këtë kusht është shumë e vështirë për një deputet si individ, por edhe për një grup deputetësh, që janë deputetë e grupit parlamentar të Partisë Socialiste, për të votuar diçka thjesht sepse ka thënë dikush i cili ka kaq vite që kishte mundësi për të bërë gjëra të tilla dhe kur të vi puna tek lekët ose parat e taksa paguesve, unë kuptoj arsye, në kuptoj se çfarë thuhet për arsye patriotike e tjerë me radhë, por ka disa kufizime, unë nuk po hyn diskutim të aty që patriot propozon, në momentin e duhur, që mund të merë edhe në konsiderat. Pikrisht, kështu që pra propozohen disa amandamente për të cilat nuk denjon të flitet as në komisione parlamentare dhe as në seancë plenare dhe ai mund këtë pas frikat të tjera, nuk e diun sepse nuk, ose vendosi për të mos dalë për të folur, sepse u thin nga kryetare kuvendi 2-3 herë nëse kishte diçka për të thënë, por ai vendosi për të mos thënë. Dhe në këto kushte... Zakonisht nuk është hera parë, me sa mbaj mend, sepse edhe gjatë kohës që duhet kalon të buxheti, Arbi Agaliu, një deputet mbështetës i grupimit të PD-së zyrtare, Zotit Basha, bëri 5 propozime për
projekt ligjin dhe sërish nuk dolën t'i dilnin ball atyre propozimeve që ishin bërë. Për shumë syresh është thjesht një loj, një skem që ne propozojmë për nuk t'a imiratojnë, pavarësisht se nuk dalin dhe refuzojnë të plasin mbi këto? Unë mendoj se po, sepse për ndryshe, çdo kush që propozon amandamente, do të ketë, ka detyrimin në fakt, për të mbrojtur ata amandamente, për të folur për ta, edhe në Komision Parlamentar, edhe në seancë plenare, gjë cilën nuk është bërë as në rastin që that ju, as në rastin e sotëm. Dhe kjo të vendos për para një diçka të pamundur. Nga pikpamja e formës, pastaj është, ne do të jemi shumë të ndërgjegjshëm që jemi vend antar i NATO-s. Shqipëria nuk, Shqipëria fakt, nëse ka një gjë që e ka bërë për gjatë 30 viteve, është roli i saj konstruktiv që ka luajtur në rajon. Okay, nga ana tjetër, keni një koment për atë që ndodhi sot jashtë parlamentit dhe herëve të tjera ka ndodhur brenda me flakadan, me tymuese, me bilbila, ku protagonist së fundmi duket që është mes protagonizmit të zotit Noka dhe zotit Bardhi. Po duan të fitojnë teritori se cili prej tyre si lecohet nga ju vet. Tani do të më lejoni do të më lejoni që pjesës së luftës së brendshme ose përpjekjeve të brendshme un nuk e ndjej veten të kualifikuar mjaftueshëm për t'ju përgjigjur. Pra që ditë them un që nuk kishe skenë më turpshme se sa të dalësh dhe të shikosh punonjësit e gardës, të cilët janë djem nanash, janë vëllezër, motra, janë qytetarë, në fund bëjnë detyrën e tyre. Nëse është gabim ajo çfarë i kërkohet atyre ose çfarë ligji kërkon atyre për të bërë, nuk është faja atyre. Ata janë aty për të bërë një detyrë dhe ti shikosh ata të lyer me miell, është vetëm në një vend si joni mund të ndodhin këto gjëra dhe për më tepër, për ironim edhe më të madhe nga një person i cili ka qenë ministër i punëve të brendshme, me sa diun një kohë përpara. Kështu që këto janë skena në atë vazhdim e patrupsis, në atë vazhdim e kaosit që e përmend dhe njëherë, duan ta përcjellin nga që e kanë brenda për brenda vetes për ka disa vite, ose dy, po bëhen gati tre vite tani, kërkojnë t'ja kalojnë Shqipëri. Shqipëria nuk e ka borxh këta. Ata le të zgjidhin problemet e tyre me njëri tjetrin, nuk e ka borxh as parlamenti, as garda, por mbi të gjitha qytetarë shqiptarë. Disa ditë më parë u përjashtuan 23 deputet për shkak të kaosit, jo vetëm në seancat plenare, por edhe në Komisionin e Reformës Zgjedhore, dje 4 të tjerë nga Komisioni i Etikës. Do të vijoni ju të propozoni si Parti Socialiste në Komisionin e Etikës të tjera përjashtime apo ndërkohë me çfarë bëhet ato vetë po vetë përjashtohen? Pikrisht, dhe ma more fjallën, pra unë vlerësoj ose mendoj që këta janë vetë përjashtime, sepse sjellja se cilit prej deputetëve ata e dinë shumë mirë, që sjelljet që ata manifestojnë për gjatë aktivitetit parlamentar, që nuk është aktivitet parlamentar, por është thjesht vinë për të vetë përjashtuar. Pra ajo është një situatë që krijon e din krejt mirë rezultatin dhe prapse prapë bëjnë. Në fakt, kjo është për të ardhur, kjo është pezmatuese shumë e madhe. Qytetarë që janë 140 antarë të parlamentit, janë, nuk po them që janë njerëzit më të, janë të zgjedhur natyrisht, por janë ata të cilët me shembullin e tyre japin, reflektohet në qytetarë. Dhe nëse kjo është ajo çfarë kërkojnë kolegët tanë të opozitës, zoti ndihmoft. Sot ishte në agend edhe kalimi i ligjit për bastet. Pse nuk kaloi, çfarë mungoi, pse u tërhoqët, nëse mund të quhet tërheqje? Nuk është tërheqje në sensin e plot të fjalës, por grupi parlamentar i Partisë Socialiste gjykon që ka akoma disa element për të diskutuar në lidhje me këtë projekt ligj dhe patjetër që do të ajo është shtyr për të dhënë mundësinë për të diskutuar edhe disa sepse ka gjithmonë më shumë se sa një mënyrë për ta interpretuar, gjithmonë më shumë se sa një mënyrë për t'i bërë gjërë. Dhe është në këtë kuadër që ky projekt ligj u tërhoq sot, por nuk është u tërhoq. U tërhoq për të vazhduar me skrutinitetin, me konsultimin e tij brenda në nivel të Komisionit Parlamentar. Pritej që sot të ishte edhe amnistia penale. Sigurisht që nuk është arritur, por pse nuk është arritur nga Komisionet Parlamentare dhe është ende në diskutim me sipër? Janë gjetur votat apo? Shiko, ne e kemi, pra qeveria ka paraqitur projekt ligjin qysh në 7 dhjetor të vitit të kaluar.
dhe për fatin e keq, grupimet apo ato pjesët e një të madhes që janë opozitë, sepse kjo ne jemi të qartë që kjo kërkon 84 vota. Minimalisht 84 vota, idealisht 120, pra sa më afër 120-s, aq më mirë një ligj. Dhe këtë e kuptojmë, përveç se ato dallimet ideologjike të themi ndërmes partive. Por opozita ka qenë krejtësisht e painteresuar për këtë çështje për prej 10-torit të vitit kaluar. Tani, ka disa shenjë, ose janë shfaqur disa shenjë nga një pjesë e opozitës të themi që mundet që ata ta mbështesin amnistin për këta qytetarë që janë në fund të dënimit të tyre që përfitojnë nga amnistia, por kanë paraqitur disa kushte të themi, disa amendamente për të përfshirë disa të tjerë, ose nuk mendoj që ka për të hequr, por për të përfshirë disa të tjerë. Dhe në këtë kuadër Partia Socialiste ka treguar gatishmërinë e saj për të dëgjuar, për të diskutuar. Tani ajo nuk mund të diskutojë sot, për arsye se amendamentet që janë akoma në konsultim, pra duhet të kalojnë në komisionin e ligjeve, që është komision përgjegjës, por edhe një ose dy komisione të tjera, për të ardhur pastaj tek votimin në seancën plenare. Ajo që di të them unë dhe që jam i kualifikuar për të thënë është që grupi parlamentar i Partisë Socialiste është i gatshëm për të punuar që sot dhe të premten tonën e merradhë çdo ditë për të konsideruar, për të diskutuar amendamentet. Por ama nuk do merret në konsiderat të gjitha. Nuk mund të spekuloj sot, nuk mund të spekuloj sot, por do t'i konsideroj njëra pas tjetrës dhe aty ku mendon që është në gjendje për t'i dhënë për t'i aprovuar, do t'i aprovoj. Aty ku nuk mendon njësoj si ata, do të thotë jo dhe do të thotë sepse jo. Edhe për të diskutuar, në fund fund do të bëhet detyrën e saj në nivelin e komisionit parlamentar. Mirë, shkëm në një shkëputje shumë të shkurtër, rikthehemi sërish me zotin Krashe. Përshëndetje, po ndiqni Virtual World, unë jam Jeta Kasia. Si janë komentuar këto lëvizje të dëgjojmë në fakte dhe deklarata të shumta. Runa verbale dhe fizike, ka qenë deputeti opozitar. Jemi rikthyer, zoti Krashe, me qenë se nesër është sërish Komisioni Reformës Zgjedhore dhe me gjasa do të jetë online, sikurse ka qenë edhe njoftimi i zotit Gjiknuri. Mendoni se do të shkojë në një draft konsensual e gjitha kjo dhe kur do të bëjë propozimet e veta majoranca lidhur me Reformën Zgjedhore? Se në ndjenjen tonë nuk ka ndodhur akoma apo jo? Jo, nuk, ju e dini se çfarë ndodhi. Pra, dy takimet e para kanë qenë takime që nuk është diskutuar asgjë për arsye sepse ata janë ndërprerë prej kolegëve të opozitës në vazhdim të asaj që ata bëjnë. Pra, progresi është i pakët, por duke krahasuar me atë që çfarë ka bërë komisioni i posaçëm për 2-3 mbledhje në krahasim me 2-3 vite, progresi është shumë i madh, mendoj. Kështu që Partia Socialiste, patjetër që ka mendimet e veta, ka
platformën e saj se çfarë mendon për reformën zgjedhore, por duhen dy veta për të kryqëzuar tango. Pra duhet edhe opozita. Dhe të shpresojmë që ajo pjesë që ka treguar gatishmëri për të kontribuar në të paktën në diskutimin e paketës së re apo të ligjit të ri zgjedhor të japi kontributin e saj konstruktiv për ka disa gjëra pa i hyrë në shumë detaje, por janë një ose dy, për shembull vota e diasporës. Është e thjeshtë, sepse është një vendim i gjykatës kushtetuese ku thotë që diaspora duhet votojë, dhe është kaq e thjeshtë. Nuk mendoj që komisioni i reformës zgjedhore ka shumë të vështirë, bile ka shumë të lehtë për të arritur në një vendim të themi që... Pra, për ta kuptuar edhe publiku, po më thoni që në disa gjëra mund të përputheni me atë që ndërkohë ka propozuar Partia Demokratike? Në ato element, në ato ujra? Po, ati që veç qova unë, ka lidhje me një vendim gjykatës kushtetuese, cilin ne jemi të detyruar... Ka propozuar edhe, po doja pas vendimit. Po, dakord pra... ajo që bën Partia Socialiste është, ore, ne shqiptarimi të gjithë, dhe ajo që është rëndësishme është që të paktën është një platformë në të cilën mund të diskutohet, sepse platformë dhe të punohet me sugjerime, me detaje. Patjetër, nga të dyja palët, është rol jon pushteti që ka opozita dhe pushteti që ka, ne kemi pushtetin ekzekutiv, por pushteti për sa i takon bërjes ligjeve më të mira nuk e ka vetëm mazhoranca, e ka edhe deputeti opozitës ka krejtësisht një të nëndrejrë si një deputet apo një grupë deputetës i mazhorancës. E diçka të fundit të dielën është lejmëruar Asambleja e Partisë Socialiste. Çfarë pritet të ndodhë? Kjo është pyetje multimilion dollarësh, është një radhë pra, kjo është një takim rutinë, është asamblea kombëtare që është organi më i lartë i Partisë Socialiste midis dy kongreseve. Ne sapo kishim kongres në 10 tetor vitit kaluar, e do të kemi kongresin tjetër në pranverën e këtij viti dhe është në këtë kuadër, është për riorganizimin apo rienergjizimin e Partisë Socialiste, të gjithë anëtarët e asamblesë së Partisë Socialiste, që thotë deputetët, por edhe ata të tjerë që janë të zgjedhur, kemi të paktën një muaj. Ne në fakt kontaktin me qytetarët, kontaktin me strukturat tona nuk e shkupusim asnjëherë, por kemi të paktën një muaj që jemi në terren, do të vazhdojmë të jemi në terren dhe është në këtë kuadër, pra të riorganizimit, të rifuqizimit, të rienergjizimit të Partisë Socialiste. Kjo është ajo që mund të them unë për asamblen kombëtare të PS-s ditën e diel. Faleminderit shumë. Shumë faleminderit.